Përshëndetje nderuar teleshikues, si zakonisht jemi së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Në kompleksin mekanik Arsa në Vrion, ditën e djeshme, kompania e autotraktorve 93 SHPK ka hapur një ekspozit me makineri bujqësore. Ditën e djeshme në kompleksin mekanik Arsa në Vrion, kompania e autotraktorve 93 SHPK me qendër në Tiranë, e specializuar në fushën e mekanizmit bujqësor, ka ekspozuar në këto ambiente disa mjete të mekanikës bujqësore. Kjo kompani përfaqëson teknologjitë më moderne të tregut të mekanikës bujqësore në botë. Duke njohur cilësinë e lartë dhe konkurruese të produkteve bujqësore të fermerëve të zonës, kompania e autotraktorve 93 SHPK mendoi të ofrojë këtyre fermerëve teknologjinë e re bujqësore për të qenë edhe më konkurruese në treg me produktet e tyre. Për këtë qëllim, kjo kompani ka sjell disa nga makinerit që ajo tregton. Ndonse gama e makinerive që ajo tregton është e gjerë dhe e shumëllojshme që shtrihet jo vetëm në degën e bujqësisë, por edhe të blegtorisë, vreshtarisë e zootehnikës. Duke u nisur edhe nga prioritetet e qeverisë shqiptare për sektorin e bujqësisë, kompania ka menduar të hapi filialin e saj në Sarandë për të shërbyer më mirë fermerëve të zonës. Menaxheri i kësaj kompanie, pra përfaqësuesi i saj, zoti Gjorgji Marku, është shprehur përpara kamerës sonë. Kompania jonë e quajtur Autotrak SHPK, e specializuar në fushën e mekanizimit të bujqësisë, ka ardhur sot me një ekspozim të mjeteve bujqësore në Sarandë, në Vrion, për të qenë sa më afër fermerëve të kësaj zone, të cilët janë të njohur në tregun vendas dhe më gjerë për produktet e tyre cilësore dhe konkuruse me çmimet në tregun global. Kompania jonë përfaqëson teknologjit nga më të lartat të tregut të mekanikës bujqësore në botë, si që është John Deere International. Dhe ne mendojme që të afrojmë këtyre fermerve teknologjit e reja, për të dhenë një mundësi më shumë, për të qenë më konkurus në treg, më cilësor, më të kërkuar nga tregu vendas dhe tregu global. Këtu kemi prur disa makineri për të dhenë një informacion simbolik, pasi gama jonë e makinerive shumë e gjerë dhe shtrihet në të tëra degët e bujqësisë, blegtorisë, pemtarisë, zootehnisë e tjera. Ne synojmë që me strategjinë tonë të mbështesin programet e qeverisë shqiptare, e cila po jep prioritet të zhvillimit të bujqësisë në vendin tonë si degë që me pak investime mund të shënoj kthes shumë të shpejt. Ne mendojmë që në Sarandë, me zotin Arkile Çavo, si përfaqësuesi jonë për zonën e jugut, të krijojmë filialin tonë me të gjitha mundësit që fermerët të gjenë zgjidhje si për makinerit, për shërbimet dhe teknologjit e reja që mbështesin fermerët në kuadrin e përsëris të ndimave të qeverisë shqiptare dhe të komunitetit evropian, të cilat financojnë nga 50 deri në 60% të vlerës së investimit. Tek zoti Arkile ne shikojmë seriozitetin, eksperiencën dhe mundësinë më të mirë si bashkëpunëtor për të zbatuar këtë strategji në fushën e agromekanizimit dhe zhvillimit bujqësisë në tërësi. Ndërsa përfaqësuesi i filialit të kësaj kompanie në Sarandë, zoti Arkile Çavo, u shpreh. Përfaqësia e John Deere-it edhe më në fund mbriti në jug të Shqipërisë. Për Sarandën, Delfinën, filiali u bërë firma Arsa me përfaqësues Arkile Çavo. Kjo firmë është në shqipëri me autotraktor 93 SHPK. Kjo firmë erdhi për ndihmë të gjithë agro mekanikës, për gjithë mjetet bujqësore, për gjithë fermerët me mjetet shumë cilësore, e mjetet shumë të përgatitura për gjitha llojet e shërbimeve, si për blegtorin, ashtu edhe për bujqësinë. Përshëndesim të gjithë agrobujqët për të ardhur te firma Arsa Nivelion
për lidhjen e kontaktit. Gjatë ditës ekspozita e makinerive bujësore është vizituar nga shumë fermerë të zonës të cilët kanë mbetur të kënaqur me shumë llojshmërinë dhe cilësinë e tyre. Kjo ekspozitë do të qëndrojë hapur në kompleksin mekanik Arsa deri të dielën. Dëmtimi i rrugëve të brendshme të qytetit Sarandës me gropa të shumta ka detyruar bashkinë e qytetit të marrë masa për rimbushjen e tyre duke i paraprirë kështu sezonit turistik. Dëmtimi i rrugëve brenda qytetit ka detyruar bashkinë e Sarandës që me afrimin e sezonit turistik të fillojë nga puna për mbushjen e gropave nëpër rrugët e brendshme të qytetit. Dëmtimi i këtyre gropave krijon një kaos në trafik që shkakton edhe vonesa të shumta, pa përjashtuar dhe rastet aksidenteve, duke menduar që rrugët në qytetin tonë janë të ngushta dhe jo shumë të përshtatshme për të manevruar. Koha e mirë e këtyre dy ditëve ka krijuar mundësinë e mbushjeve të tyre. E rëndësishme është që mbushja të bëhet me material cilësor dhe duke respektuar teknologjinë asfaltimit në mënyrë që vitin tjetër të mos kemi të njëjtin problem. Nëse nuk plotësohen normat e reja të gazrave të shkarkimit të motorit në testin e kolaudimit, asnjë mjet nuk do të lejohet të qarkullojë. Në vitin 2016, asnjë mjet që nuk do të kaloj testin e kolaudimit nëse nuk plotëson normat e reja të gazrave të shkarkimit të motorit, raporton harta digjitale e aksidenteve. Përmes një udhëzimi, Ministria e Transportit ka përcaktuar normat e reja të gazrave të prodhuara nga motorët, ndërkohë që në testin e kolaudimit do skualifikohen mjetet të cilët lëshojnë tym në ngjyrë të zezë, që kanë rrjedhje apo që kanë nivelin e minimos më të lartë se norma e përcaktuar nga prodhuesi. Është liruar me kusht arrest të shtëpie, derisa të dalë në gjyqë më 20 prill të këti viti, lideri i partisë neonaziste greke Agimi Art, Nikos Mihaluliakos. Lideri i Agimit të Art, Nikos Mihaluliakos, është pritur me duar trokitje dhe thirje, heroi ynë, pasi është liruar nga burgu pas ditën e së premtes, pasi ka përfunduar afati para burgimit prej 18 muajsh nga dita që u arestua. Bashkë me të u lirua për të njëjtin arsye edhe një prej deputetëve të tjerë të kësaj force politike që ndodhej në burg, Janis Lagos. Mihaluliakos, që derisa të dalë para gjyqit më 20 prill do të qëndrojë në arrest shtëpie, ishte ndaluar të udhëtojë jashtë shtetit, por mund të ushtrojë detyrën e tij si deputet. Do të fillojmë më 20 prill betejën tonë për një drejtësi të plotë. Populli e ka përligjur zotin Mihaluliakos 4 herë dhe besojmë se edhe drejtësia do të bëjë të njëjtën gjë, ka deklaruar Taqis Mihalolias, avokati Nikos Mihaluliakos. Lideri i Agimit të Art, disa prej deputetëve të kësaj partie dhe përkrahës të tyre, u arrestuan në vitin 2013 në akuzën e krijimit dhe pjesëmarrjes në një grup kriminal pas vrasjes së një muzikanti antifashist nga një neonazist. Vrasja ndezi protesta mbarkombëtare dhe i dha një goditje të fortë se force politike që bazë në programin e saj ka politikat kundër emigrantëve të huaj që hyri për herë të parë në parlamentin grek në vitin 2012, duke përfituar edhe nga zemrimi grekve ndaj partive të mëdha në kohën kur kriza ekonomike gjunjëzoi vendin. 16 anëtarë të Agimit të Art dhe lideri i saj janë mes 70 personave që do të dalin para gjyqit, që do të zhvillohet në 10 ditën e 3 të prillit dhe mund të përballen edhe me 20 vjet burg nëse vërtetohet akuza ndaj tyre. Por me gjithë akuzat dhe arrestimin e tyre, 13 anëtarë dhe lideri Mihaluliakos, që deklarojnë se janë viktima politike të një gjuetie shtrigash, janë rizgjedhur në parlament pas zgjedhjeve të 25 janarit, bashkë me 4 deputetë të rinj, duke bërë Agimin e Art forcën e tretë më të madhe politike në vend. Më 29 mars mbaron afati para burgimit dhe për numrin 2 të kësaj partie, Christos Papas, qlirohet gjithashtu sipas vendimit të gjykatës apelit për të pritur nga shtëpia ditën e gjyqit kur do të ndodhet në bankën e të akuzuarve. Një vajzë shqiptare pjesëmarrëse në spektaklin The Voice Kids në Gjermani ka habitur jurin me vokalin dhe interpretimin e saj. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, well I could choose a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the party and smashing and crashing and all the glitz and the glam and the fashion. Airplane, airplane, sorry I'm late. Do dit e më shumë të rinj shqiptar po tregojnë sukses në muzikën botërore, dhe kjo fal e konkurseve të talenteve që i shërbejnë si trampolino në botën e muzikës. Në formulën e The Voice Kids në Gjermani ka konkuruar një vajzë shqiptare me këngën Airplanes, e cila e ka magnitur jurin. Kjo e fundit të shkritur në këmbë dhe ka shtypur me njëherë butonin e pranimit. Pjesë e juris është edhe fituesja e Eurovisionit, Lena, e cila me këngën Satelit u bë fenomen botëror pasi kualifikohej si më e klikuar
para në festivalin Europian. Ja pikërisht Lena dhe Marku që çojnë në këmb për Alberinën për ta rëmbyer vajzën në ekipin e tyre. Për më tepër, le të ndjekim videon. Hallo. Oh mein Gott. Bitte zu uns nach vorne kommen. Jo. Hi. Lena. Hi. Wie heißt du denn? Alberina. Und wie alt bist du, Alberina? Ich bin 13. 13. Ich habe deswegen gedrückt, weil du für mich das Gesamtpaket bist aus Rap und Gesang. Danach habe ich in meinem Team tatsächlich die ganze Zeit noch gesucht, dass jemand wirklich tight rappen kann, aber auch die Refrains nicht verkackt, sondern richtig nagelt. Të nderuar teleshikues, këtu përfundojmë edicionin informativ të ditës. Ju falenderojmë për vëmendjen. Miropafshim në edicionin e radhës.